Mirë mëngjesi, shikues të dashur, ashtu si që kemi paralajmëru javën e kalume në rubriken e radhës, do të flasim për një temë e cila ka të bëjë me drejtën e pronësisë. Natyrisht se për të diskutuar këtë temë, të ftuar mysafire kemi në studio, kemi avokatën nga Ferizaj, zonjën Ylka Dashi. Ylka, mirë mëngjesi, mirë se keni ardhur. Mirë mëngjesi edhe për juve, mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Është gjithmonë kënaqësi të kemi avokat këtu në zyrë, avokatin në zyrë këtu që të diskutojmë këto tema. Natyrisht jo shikues të dashur që po na ndiqni, për këshilla juridike mund të na thrisni në telefon në numrin i cili është në ekran, në numrin 048 44 66 00, ose të na shkruani edhe në Viber për pyetjet, çështjet mund të keni në lidhje me drejtën e pronësisë, dhe jo vetëm me drejtën e pronësisë, por edhe me çështje të tjera që kanë bënë me problemet juridike të cilat i keni. Shfrytëzojeni mundësinë sa kemi avokatin këtu në studio dhe i merrni përgjigjet e duhura. Ashtu e kemi paralajmëruar që do të diskutojmë një temë që cila është vërtet me interes, por që një pjesë e konsiderushme, më thamë pjesa shumice e qytetarve, nuk e kuptojnë këtë mënyrën e fitimit të pronësisë me parashkrim fitues. Para se të futemi në detaje, si rregull kemi që fillimisht ta shpjegojmë kornizën ligjore, cilat drejta dhe detyrime ofron kurniza ligjore dhe çka duhet qytetari që të bëjë, cilat janë proceset, cilat janë mënyrat për të iniciuar një proces për të fituar drejtën e pronësisë me parashkrim fitues. Faleminderit Anton. Fillimisht legjislacioni në fuqi i cili rregullon domethënë të drejtën e pronësisë, në këtë rast fitimi i pronësisë me parashkrim fitues, duhet fillimisht kemi aktin më të lartë juridik që është Kushtetuta e Republikës së Kosovës dhe specifikisht e ka rregulluar këtë çështje me nenin 46 të saj, që në kuptim mbrojtja e pronës, që askush nuk mund të privohet nga e drejta e pronës në mënyrë arbitrare. Përveç domethënë këtij akti më të lartë juridik të Kosovës, kemi dhe ligjet e tjera të cilat e rregullojnë në mënyrë të detajzuar mënyrën e fitimit të drejtës pronësisë, kushtet e cilat duhet plotësohen, mënyra se si mundet të vihet deri tek humbja të drejtës pronësisë e të tjera. Ligji tjetër tek i cili gjejmë mbështetje, është bazament për mënyrën e fitimit të drejtës së pronësisë, është ligji bimpronësie dhe të drejtat e tjera së ndori, i cili lish ka hyrë në fuqi në vitin 2009. Mirpo përveç këtij ligji bazik, domethënë kemi edhe ligjet e tjera, varet se në cilat situata gjendë qytetare dhe në cilat rrethana dëshiron ta fitoj të drejtën në pronësisë. Qofse dikush pretendon për një të drejtë trashëgimore, atëherë patjetër që duhet të bazohemi edhe te ligji mbi trashëgimin. Qofse dikush pretendon tek pasuria e përbashkët, patjetër që duhet fokusohemi tek ligji i familjes, pastaj të kalojmë edhe te ligji për pronësinë dhe të drejtat tjera sendore. Qofse dëshirojmë ta fitojmë pronësinë dhe kemi të drejtën në këtë rast, gjithmonë do të kemi për bazë dhe ligjin mbi marrëdhëniet e detyrimoreve. Domethënë, unë kupton që a janë përmbushur kushtet, a ekziston një kontratë e cila i plotëson të gjitha elementët për ta kërkuar këtë drejtë, të cilën çdo qytetar pretendon se i takon. Mirë po sa i përket anës, dhe me thonë, procedurat të cilat duhet i ndjekim lidhur me regullimin e drejtës së pronësisë. Më falë që për ndërprej, parë se shkojmë të procedurat, në qenë që qytetarët janë shumë laik, nuk i kuptojmë termin parashkrim fitus. Që është parashkrimi fitus? Mënyrë që të hapim edhe atë pjesën e debatit ose informimit edhe qytetarëve, çka do të thotë parashkrim fitues? Një shembull konkret për me kuptu qytetarët se çka nënkupton parashkrim fitues. Nëse mes shitësit dhe blerësit ekziston një marrëveshje jo formale, që nënkupton një marrëveshje gojore mes dy personave të ndryshëm, domethënë blerësi i ka dhënë paratë të caktuar për me fitu të drejtën e pronësisë, shitësi ka marrë ato para dhe ka dorëzuar në posedim
pronën e caktum për atë që janë marrë vesh. Në këtë rast, nuk kemi një punë juridike të vlefshme për fitimin e drejtës së pronësisë. Mirë, po, do të thotë që nuk është bërë bartja ligjore. Nuk është bërë bartja ligjore, nuk janë plotësuar kushtet, domethënë për fitimin e drejtës pronësisë. Mirë, po, parashkrim fitues nuk kupton momentin që ka lënë. Periudha e përcaktuar kohore, të cilën e përcakton ligji, po janë të ndryshme. Për shembull, nëse dikush ka qëndruar 20 vjet në një paluqëshmëri dhe është për kujdes për atë paluqëshmëri dhe gjithë të tjerët e kanë konsideruar që është pronari sepse publikisht është kujdes për atë paluqëshmëri, atëherë ligjërisht pas kalimit të afatit 20 vjeçar i takon e drejta e fitimit të pronësisë në paluqëshmëri. Mbi bazën e mirëbesimit, bona fide. Mbi bazën e mirëbesimit, nuk kuptohet. Përveç kësaj, nëse e drejta e një qytetari është regjistruar në regjistrin për kadastër në emër të posedusit, atëherë këtu kemi një afat më të shkurtër kohor, që në kupton është 10 vjet. Nëse prej fillimit të ditës së parë e deri në përfundimin e ditës fundit për periudhën 10 vjeçare, do thotë nuk ka pasur kundërshtime nga persona të tjerë që kanë pretenduar që u takon e drejta e pronësisë. Kjo është, domethënë. Faleminderit, të kërkoj ndjesë për jo, nuk ka problem. Mirë, po që të jemi sa më të qartë me publikun, për shkak se nuk janë gjithë jurist. Normal, nuk janë avokat dhe nuk e kuptojnë termin parashkrim fitus. Prandaj deshat edhe të sqarojmë. Ju tërthorazi e përmendët mënyrat që cilat janë mënyrat e fitimit të drejtës së pronësisë. Tashi do futemi pak më në detaje. Cilat janë mënyrat që e fitimit të drejtës së pronësisë? Teoria, por edhe... Po flasim gjithmonë me parashkrim fitus, sepse po flasim për teme. Po, kur jemi të parashkrimi fitus, dhe me thonë, në kupton në bos të posedimit ati sande, qoftë të luqshëm apo të paluqshme. Mirë, po, çështja me interes është të sande të paluqshme, që në kupton është në mënyrë derivative e fitimit të drejtës së pronësisë. Teoria zakonisht një dy mënyra të fitimit të drejtës së pronësisë. Është mënyra origjinere apo burimore dhe është mënyra derivative. Origjinere nuk kupton që e drejta pronësisë nuk rrjedh nga një person tjetër që ka pas më herët, mirë po kjo e drejtë do të thonë po fitohet fillimisht. Kjo nuk kupton. Krijon dikush një gjatë tre, e identifikon, e përcakton që ka kriju vetë, atëherë i takon e drejta pronësisë për herë të parë. Tjetra është, kur kemi bashkim të sendeve, kur kemi ndarjen e fruta nga sendeve, e të tjera. Kjo nuk kupton është mënyra burimore apo origjinere, sepse nuk ka pasur titular para prak, mirë po personi fizik, pe krijon këtë drejtë për herën e parë dhe po identifikohet në emër të tij. Ndërsa sa i përket mënyrës derivative, nuk kupton që e drejta po rrjedh nga titullari para prak i saj. Kjo është mënyra derivative dhe është më e shpeshta në bazën e të cilës fitohet e drejta pronësisë, mirë po këtu duhet të plotësohen disa kushte. Do të thonë, përveç që duhet të ekzistojë pronësia e regjistruar në emër dhe mbi emër të një personi tjetër, duhet që deri te kjo bartje të vijë në mënyrë vullnetare. Do të thonë me vullnetin e lirë dhe përveç kësaj kushti tjetër dhe më rëndësi për fitimin e drejtës së pronësisë është që baza juridike dhe mënyra e fitimit. Tash baza juridike nuk kupton që duhet të kemi një punë të vlefshme juridike dhe punë e vlefshme juridike në këtë rast është një kontratë që është përpiluar tek notere, sepse ligji mbi marrëdhëniet e detyrimoreve. Çka nëse tash e fal që po ndërprej, sepse shumica e qytetarëve nuk kanë kontratat e përpiluara te noteri. Po flasim për periudhën edhe para luftës, domthonë periudhën para luftës, mirë po edhe deri te periudha pas luftës, sepse noteret diku shumë vonë kanë filluar të, domethënë, i kemi aprovu ligjin, Kuvendi i Kosovës aprovoi ligjin për notërinë dhe më vonë filloi funksionimi edhe i noterëve. Mirë po, për para luftës, jo përmendet tërthora, zi pjesa e konsiderueshme kanë bërë kontratën në formë verbale për mes dëshmitarve. Një pjesë e ka bërë me shkrim, mirë po jo të vërtetume, apo qoftë në zyret avokatit, apo vetëm në ndërmjet palve. A mund të konsiderohet si bazë ligjore
kjo forme e kontratave prej ashto noterin, sepse ta shetutje normal që gjdo marrëdhënie kontraktuale duhet të verifikohet ose të bëhet te noteri dhe të jetë e ligjshme, në mënyrë që të evitohen gjitha ato procedura, gjitha ato procese, të evitohet edhe procese gjyqësore. Konsideroj që përveç në të kalurën do të thotë ka pas mungesë të informacionit për mënyrën e bartë së drejtës së pronësisë, kemi akoma edhe sot që është për të ardhur keq. Mirë po, pavarësisht kësaj dhe pavarësisht mungesës informacionit, qytetari e gëzon të drejtën, e gëzon të drejtën që ta dëshmoj me fakte dhe prova përmes iniciimit të një padije në gjykatën kompetente për ta vërtetuar se i takon e drejta e pronësisë. Edhe këtu mund të lidhemi edhe tek marrëveshjet gojore. Qofse kemi të pranishëm dhe janë në gjendje të dëshmojnë dëshmitarët, qofse kemi edhe një marrëveshje jo formale që nuk kupton hidhet emri mbi emri, një numër letë njoftimi dhe një nënshkrim nga të dyja palët, të më thonë qofë shitësi apo blerësi. Nëse dikush mendon se i takon kjo e drejt, lirisht mund të aplikoj për këtë drejt, sepse edhe më në të vërtet i takon. Edhe kam parë raste në praktikë që gjykatat kanë jashtëzakonisht, do të thonë, tolerancë, edhe ka shumë qytetarë që kanë fituar të drejtën e pronësisë edhe në bazë të një pune të thjeshtë juridike, edhe pse nuk janë plotësuar kushtet formale për fitimin asaj punës juridike, mirë po përderisa ka ekzistuar vullneti, përderisa objekti ka qenë i qarkullueshëm, ka qenë i mundshëm, është i lejuar me ligj, çdo gjë është okay, do të thotë vazhdohet me procedurën edhe të fitohet e drejta e pronësisë për atë që personi pretendon. E tash ju përmendet praktikat, përvojat. Natyrisht se kur kemi të bëjmë me të drejtën e pronësisë ose vërtetimin e drejtës së pronësisë ose fitimin e të drejtës së pronësisë, sa i përket proceseve gjyqësore, fatkesisht janë raste të cilat zgjasin dhe nuk trajtohen me prioritet. Duhet pritet në rend, kur t'i vije rendi, po flasë për gjykatën në Prishtinë, sepse gjykatat tjera kanë më pak lanë dhe normal që këto procese trajtohen pak sa ma shpejt se sa në gjykatën këtu në Prishtinë. Cilat janë ato problemet, sfidat me cilat një qytetar duhet të balafaqohet në proces momentin kur e i plotëson të gjitha kushtet ligjore, natyrisht se këto sfida cilat janë dhe qka mund tjetë epilogu, natyrisht se pa paragjykime, sepse momentin kur plotësohen kushtet ligjore, kriteret ligjore, atër konsiderohet që i njëti qytetar, pasi ti ke shterur gjitha mundësit, e ka të drejtën dhe mundësin që ti drejtohet gjykatës. Dhe tashi, kemi shumë raste, jo përmendet, kur një qytetar, një person, x person ka fitu, ka një pronë, cilën e ka qofte ka ble, qofte ka fitu në formë tjetër me punë, apo qka do qofta jo, dhe i njëti person qëli e ka fituat atë pronë, ka vdek, e njëta pronë, është ka vazhdu të shvedzojnë trashëgimtarët e ti dhe trashëgimtarët e shesin. Dhe në ka rastet e tila ku përshkak të mos bartjes se pronës në generata, ka shumë probleme në proceset gjysore, përshkak se ligji është i tillë, sepse duhet të verifikohet çdo gjë, çdo hap, mënyrë që të ketë një epilog sa më të mirë edhe sa më drejt të mundshëm. A janë këto sfida me cilët ballafaqohen qytetarët? Unë mendoj që sfida kryesore me të cilët ballafaqohet çdo qytetar i Republikës së Kosovës është mungesa e besimit në sistemin gjyqësor. Përveç që mungesës së besimit, është edhe çështja tjetër, çështja e afateve kohore. Sepse kemi stërgjatje të procedurave, do të thonë ku një proces lidhur me vërtetimin e pronësisë, prej periudhës minimale 3 vjet e deri në 10 vjet mund të shkon për të vërtetuar drejta pronësisë. Mirë po, në konsideroj që qytetarët duhet të kenë besim në sistemin gjyqësor, sepse kohë të fundit ka fillu jashtëzakonisht mirë me funksionu,
edhe që mendoj se si cili qytetar i cili më të vërtet i takon e drejta, do ta marrë atë drejtë, sepse nuk e kemi vetëm një shkollë, mirëpo qytetari mund të shkojë deri në shkollën e fundit dhe të realizojë të drejtën e tij. Unë kam pa edhe një problem tjetër. Shumica, një pjesë, jo shumica, po një pjesë e konsiderueshme e qytetarëve e përfasojnë veten në procese gjyqësore të tilla dhe natyrisht në këto çështje të ndihshme edhe në shumë të raste edhe gjykata apo gjyqtari i lëndës u alejon, edhe ligji u alejon që ta përfasojnë të veten. Mirë po, është një parim tjetër se në një proces gjyqësor duhet të jenë palët e barabarta. Do të thotë, momentin kur gjykata e vërenë që qytetari nuk është i njohur ose nuk është duke përfasuar veten ose interesat e veta në mënyrë ligjore dhe në mënyrë të drejtë, atëherë ai duhet të kërkoj që ta angazhoj një avokat ose ose të acaktoj si pas detyre zyrtare një avokat nëse s'ka mundësi me i pagu shërbimet e avokatit, kërkoj që të i caktohet një avokat dhe të vazhdoj procesi në njërë që tjetë procesi drejt i barabart në mes palve. Këtë gjëja kam vrejtur dhe si pasoj e tilë shumica qytetarve është pikrisht ajo që ju thate, janë të zhgënjur në procese gjyqësore. Pse duhet të ndodhë kjo? Unë thash që për vitet ma përpara, atë shumë raste ka pas, do me thonë, nuk është fjalla vetëm të vërtetimi të drejtës së pronësis, po edhe rastet e tjera, për arsye se në të kaluarën kemi pasur pengesa burokratike dhe administrative, mungesa e informacionet për mënyrën e bartjes së pronësis, mungesa e shqyrtimit të trashëgimisë, dhe si pasojë gjitha këtyre rasteve, do me thonë normalisht që kemi një numër të stërngarkuar të lëndve në përgjykat. Mirë po, duhet gjithmonë të kemi parasysh. Nuk është faji i XY gjyqtarit apo sistemi gjyqësor pse kemi lënd të stërngarkuar, sepse unë konsideroj që është detyrë e shtetit të funksionalizaj atë shumë do me thonë e sistem gjyqtar që do të arri me kohë të caktuar të përfundoj të gjitha këto lënd. Unë mendoj, thashe dhe njerë, sepse tash jam e kysh në sistem edhe shumë mjaft mirë që lënd në krasim e të kaluarën janë duke procesu më shpejt. Edhe mendoj që kemi avancim në këtë aspekt. Çështja tjetër është që qytetarët duhet me kërku drejtën e tij. Nuk duhet me lënë për nesër, sepse është afati kohor kur ti nuk e ndjek çështjen tënde mund të shtahumbësh drejtën tënde. Do të flasim për afatin kohor më vonë. Dhe sa i përket pjesës që e parashtrove pyetjen, do të thotë a duhet gjykata edhe që qytetarja humb mundësinë për arsye se është laik dhe nuk e kupton procesin është shumë e vërtetë. Mirëpo, edhe në ligjin për procedurën kontestimore është shpjeguar mjaft mirë që është detyrë e gjykatës ta informoj palën për veprimet e cilat duhet të ndërmerr në rast ku një qytetar i thjesht normalisht që nuk ka informacion se çka duhet momentin e paraqitjes së padisë, çka duhet bashkangjitet padisht dhe çka duhet të flasë edhe në seancën përgatitore të vazhdojnë shqyrtim gjyqësor edhe deri në përfundimin e çështjes. Mirë, po kemi edhe raste që është shumë keq për mëtar, ka edhe avokat të tillë që nuk kanë informacion se cilat veprime duhen më ndërmar, atëherë prapë është detyrë gjykatës që në qoftë se shikon që një avokat nuk pi përfill interesat e klientit të tij, nuk pi dalzot punës së tij, ta informoj odën e avokatëve për veprimet të cilat i ka ndërmarr avokati XY dhe gjithashtu edhe në prezencën e klientit të tij. Atëherë është detyrë e klientit ta revokojë autorizimin dhe ta angazhojë një avokat tjetër. Natyrisht se kur flasim gjithmonë për qytetarët, ne kemi si pjesë të rubrikës edhe të dëgjojmë edhe të shohim edhe mendimet e qytetarëve. Ekipi gazetarëve të televizionit ka dalë në terren dhe ka marrë opinionet e qytetarëve. Do të shohim ato dhe të kthehemi sërish dhe të vazhdojmë me pjesën tjetër e cila ka të bëjë me një çështje shumë interesante, shumë të ndjeshme realisht sepse një pjesë e konsiderueshme e qytetarëve kanë marrë edhe prona shoqërore, i kanë shfrytzuar me vitet tona dhe mënyrën do ta sqarojmë edhe këtë pjesë se si
si mund të fituat, si mund të iniciot një proces për të fituar të drejten e pronësis në ato prona cilët kanë qenë prona shoqërore. Atër, regjia, nëse i kemi gati voksat, atër vazhdojmë me voksat dhe do këthejmë sërish në studio. Jena përmes gjykatës fituat, nëse është prona jote edhe ka prezentuar dikush për protonën e marrë, ti ke dokumentacion rregullat, atëherë nuk ka problem. Po nëse ke dokumenta jo valide, atëherë asnjë gjykatë nuk më. Atë çështë të juristave, të procedura gjykatave të juristave, të avokatëve, nuk jemi rast. Pa dyshim se unë jam jurist, prandaj e di procedurën, a kupton? Shumë thjesht, nëse nuk ka ndonjë situatë komplikume. Përderisa pronari është gjallë, edhe blerësi, domethënë, e ka blerë, atë nuk është procedurë e vështirë. Nëse supozojmë, sepse baza e pronës është e pastër, nuk është e koklavitur, siç duhet. Kemi banorët Prishtinës të shpërngullin në Turqi e kemi asë problematika bukur prezente. Spaku në bazë e informacionëve që për i prezentoni ju gazetarit. Me parashkrim, atëhere, kërë së existan dokumentacion, nuk gjinë dokumentacion, duhet me dëshmitar. Gjithëmon, ata që e njojnë të kalorin, që mbajnë mend, e vetëm e mundësi është kja. Por, supozohet që ka dokumentacion për prona, nëse nuk ka në Republikën e Kosovës, ka dikun në dokumentacionin e okupatorëve të kaluar. Kjo është tani. Ora, s'ka është pronë, nëse është tokë, dihet procedurat. Ndjek edhe pret pastaj vendimet. Jo, nuk e di. Po më pasë gjykatë zemër, normal që shkon gjykatë e para qëtë, nëse je interesu me me marë, nëse zje, këtë kuj këtë gjë. Kush merë, pas marim na prona. Po normal e paraqet parashkrisën të personi i zyrtar që është, të një noter ose të një avokat, edhe që shto, vazhdon procedura pastaj. Atër, i pamë edhe mendimet e qytetarëve, prej ashtu kolegun që ishte jurist, kishte një uri, për derisa pjesa tjetër, kishë njëri shumë të mangëta. Para se shkojmë të ajo pjesa më interesante, sepse jemi ofër fundit e kohës që kemi të parapame, edhe njerë për qytetarët, afatet kohore, pastaj vazhdojmë të pjesa se si mund të fitohet drejta prëndësis, nëse qytetarët kanë shrujgju plona qoqërore, apo kanë pas do një mardonje kontraktuale. Atëherë këtu janë dy pyetje të ndryshme, sa i përket afateve kohore, thashë që ligji i bën pronësinë dhe drejta tjera sendore ka parapar tekstendet e paloqshme dy afate kohore. Por gjithmonë unë kupton që posedimi duhet jetë i lidhshëm dhe me mirëbesim. Për ta fituar të drejtën e pronësisë, sepse duhet kemi parasysh, ai i cili pretendon ta fitojë të drejtën e pronësisë me keqbesim asnjëherë deri më sot dhe nuk do të ndodhë. Me mirëbesim edhe një herë që mirëbesimi nënkupton që personi i cili punon me një tokë, që ndron një shtëpi, e konsideron të tijën dhe për një periudhë 20 vjeçare. Për një periudhë 20 vjeçare. Thash, ky është afati bazik që nënkupton 20 vjet. Në qoftë se nuk e ka këtë kriter, atë mund të iniciojë procesin për të fituar drejtën e pronësisë. Dhe e drejta është e fitume dhe e garantume. Mirë po, në qoftë se qytetari është i regjistruar në regjistrin për paluqëmëri,
si posedus, edhe thash edhe më herën, në qoftë të se 10 vjet nuk ka kundërshtim mbi ndonjë palë tjetër ose ndonjë personi tret, atëherë automatikisht i takon e drejta fitimit të punësisë në sandin e palëshëm edhe vetëm afatin kohor 10 vjeçar. Sepse është i regjistruar dhe për 10 vjet ka pas pretendime të tjera, atëherë i takon automatikisht e drejta. E tash kjo lidhet me pjesën që me pyetjen që lënë e parashtrova fitimi i drejtës së punësisë për të prona shoqërore. Rastet e tilla kemi me qindra e mira. Qoftë në aspektin e drejtës, të më thonë, pronave, pasurive tokës, apo edhe të objekteve banesore, ku i kemi qështje komplet të ndryshme. Këtu kemi problem shumë të madhë. Pikrisht, mos batimi asaj që ju e thatë. Është sfidë shumë e madhe e qytetarve cilët edhe nuk kanë një uri mirë, po edhe ndoshta edhe humbin afatin. Normalisht du të specifikoj... Si mund të fitohet kjo e drejtë në aspektin ligjor? Realisht, do me thonë, tu e pas për bazë praktikën e gjykatës supreme, nuk kam pa deri më sot që dikush ka fitu pronsin në pronën shoqërore. Tash duhet të specifikoj arsyet. Tu e pas për bazë ligjin fillestar me cilën ka funksionu Republika e Kosovës, ka qenë ligji mbi marrëdhënjet themelore juridiko-pronësore i vitit 1980, ku ky ligj domethënë ka pasur nenin 29, kur nuk e ka barazu pronën shoqërore dhe pronën private. Ky ligj është ndryshu në vitin 1996 dhe është fshi nene 29. Në bazë të fshirjes së këtij nene, nënkupton automatikisht që prona shoqërore edhe prona private janë të barabarta, sepse nëse kemi për bazë dhe vendimet të gjykatës evropiane, nëse kemi për bazë të gjitha konventat evropiane, bukfalisht dhe me një term është e barazume prona shoqënore edhe prona private. Tash ekziston mundësia që ofse plotësojnë gjitha këto kushte që i ceka. Do thotë duhet të ekzistojë mirëbesimi, duhet t'jetë sandi palujshëm dhe duhet të kaloj afati kohor, në kupton që çdo qytetar mund t'a fitoj pronsin në pronën shoqërore, të e pas për baza specifikën që e ceka që është fshin njene 29, edhe i ka dha mundësi si cilë qytetar t'a fitoj të drejtën e pronsis, po tashtë nëse bëjmë një logaritje nga vitin 1996, e dire më sëtë në kupton që akoma nuk e dim, sa raste janë inicu, për ta kërku këtë drejtë. Duhet të kaloj edhe një periudhë 5 vjeçore të vim deri tek vendimet e gjykatave të cilat do t'i nxjerrin që më të vërtet a do të janë qytetarët të Republikës së Kosovës të drejtën në pronësisë në pronën shoqërore. Unë mendoj që është e drejtë dhe duhet më anjof përdresa një person është kujdes 20 vjet për një pronë, pse mos më njoftë drejta? Ku ka qenë komuna? Është se që duhet sfidohet gjykata dhe të krijon praktika gjyqësore. Është sfidë edhe për gjykatën. Unë kam raste të tilla ku ka. Po mendoj se dhe secili gjyqtar ka drejtën pronësore me parashkrim fitues përmes mirëbesimit. Përfund sepse jemi fare përfundimit. Çka ndodh me ato raste ku gjatë periudhës së komunizmit qytetarëve ju është marrë prona nga shteti dhe njëjta pronë nuk është kompenzu. Ju është kompenzu mirë, po jo tërsisht. Ose e njëjta pronë ju ka dhënë një qytetari tjetër i cili ka përfituar nga beneficionet e shtetit të asaj periudhe. Çka ndodh me këto raste? Si mund këta qytetarë që ta rikthejnë pronën e tyre nëse nuk është kompenzu? Sepse këtu është problem mungesa e ofrimit të dëshmive, sepse jemi dëshmitarë që një pjesë e konsiderueshme dokumentacioneve dhe janë shkatëruar gjatë periudhës së luftës. Çka ndodh me këto raste? Unë mendoj që nuk është shkurtimisht lutem se shkurtimisht nuk është shumë e shpresë për rastet që kanë ndodhur para luftës, me të drejtën. Për arsye se kemi pas një regjim tjetër. Por nëse kemi rastet e pas luftës, mendoj që mund të kompenzojnë qytetarët nëse arrin me argumentu që shteti në mënyrë jo ligjore nuk i ka përfill procedurat që duhet, nuk e ka bë kompenzimin, atëherë po ekziston e drejta qytetarit ta fitojë drejtën e pronësisë. Edhe në qoftë se prona është tjetërsu, do më thonë është në menaxhimin e shtetit tash, do më thonë x komunës, atëherë ekziston mundësia që qytetari për rastet e pas luftës ta fitojë rastin. Jullë ka një, ka që kishim kohë për sot, natyrisht se mbetëm akoma dhe shumë gjana pa thonë, unë shpesoj që do të vazhdoj me pjesën e dytë të drejtës e pronësisë,
Falenderoj shumë për kohën që keni gjetë që t'jeni me neve këtu së bashku, t'jeni pjesë e rubrikës me këshilla juridike. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve. Uroj që gjithë qytetarët sadopak kanë marrë një informacion. Edhe detyra jona në cilësinë e avokatit të shëtjopim informacion për qytetarët, ta flasim gjuhën që ata e kuptojnë më lehtë procesin e tjerë. Faleminderit edhe një. Faleminderit, ishte kënaqësi. Ata shikues të dashur, natyrisht se ne kaq kishim për sot dhe do vazhdojmë sërish me pjesën tjetër të pjesën e dytë të temës që do të diskutojmë, që ka të bëjë me drejtën realizimin e drejtës së pronësisë. Ne kaq kishim për sot, ne do të takojmë sërish javën tjetër dhe për javën tjetër do të kemi një temë që ka të bëjë po ashtu jo me drejtën e procesit, po ka të bëjë me çështje tjera civile. Deri atëherë ne ju urojmë një javë të mbarë dhe mirë të takofshim.